zgjidhim nga një ushtri. Gjeni funksioni në anasjelë të funksionit y baras n fuqi x bi 1 plus n fuqi x. Të shkruajmë dhe njerë funksioni, pra y baras n fuqi x bi 1 plus n fuqi x. Shumëzojmë të dy anët e këtij barazimi me 1 plus n fuqi x, që ta shlukim këtë e mërusi. Kuptohet, 1 plus n fuqi x është i ndryshëm nga 0, masi n fuqi x i merë gjithmonë vlera pozitive, dhe kështu që kjo është me madhe se njëshi. Pra shumëzojmë të dy anët me 1 plus n fuqi x. E do të kemi y, që shumëzojmë 1 plus n fuqi x, baras e në fuqi x, bi 1 plus e në fuqi x, që shumëzor 1 plus e në fuqi x. Në anën e djathë dhe thjeshtohet 1 plus e në fuqi x me 1 plus e në fuqi x, kurse në anën e majtë mund të kryejmë shumëzimet, y e r 1, y plus, kjo bën y e r e në fuqi x. Baras këti me e në fuqi x. Nëse e kalojmë ypsilon e re në fuqi x në këti, do kemi që ypsiloni baras me e në fuqi x minus ypsilon e re në fuqi x. Këti mund të faktorizojmë me e në fuqi x-i, dhe do kemi ypsilonin baras. 1 minus ypsilon, që shumëzon e në fuqi x. Ose ndrojmë vendet, në bas të vetis simetris, dhe kemi e në fuqi x edhe 1 minus ypsilon, baras me ypsilon. Pistojmë me 1 minus ypsilon, me kusht që 1 minus ypsiloni tjetë i ndryshëm nga 0, pra ypsiloni tjetë i ndryshëm nga 1. Me këtë kusht, pjestojmë të dy anët dhe kemi e në fuqi x-i baras me ypsilon për mbi 1 minus ypsilon. Ypsilon mbi 1 minus ypsilon. Logaritmojmë, pra marim logaritmet natyrore në të dy anët, dhe do kemi lënda e në fuqi x-it, baras me lënda e ypsilon përmbi 1 minus ypsilon. Me që anë e majtë është pozitive dhe anë e djatë do kemi pozitive, pra da kemi të drejtën të marim logaritmet natyrore në të dy anë. Tani, kjo del x e në lënejës, përsa këtë e lëmë, kështu si që është në lëne, e y filon për mi një minus y filon. Lënejës është një, kështu që x i baras me lëne e y filon për mi një minus y filon. Në ndrojmë rolet e variableve, zvësojmë x-in e zvësojmë epsilon, nësa epsilonin e zvësojmë x, dhe marim kështu funksionin e anasjel epsilon baras lën x për mbi 1 minus x. X për mbi 1 minus x. Ky është pra funksioni i anasjel. I funksionit y baras me e në fuqi x përmbi 1 plus e në fuqi x. Ky mund të shkruhet dhe kështu, f minus 1 e x. Funksioni anasjelli i atij, nëse ata i shndojmë me f x. Edhe do të jetë ln e x përmbi 1 minus x. Nëse ata funksioni fillestare i shndojmë me f e x. Mirë, kaq pra në lidhje me këtë ushtrim.